Ministri për Evropën dhe Punte jashtë me Igliasani gjatë forumi strategjik të Bledit, ku ishte i ftuar mori pjesë në panelin me temë Evropa e plot dhe e lirë, një angazhim i ri për të rirë për sigurinë evropiane. Ai parashtroi përparimin e rëndësishëm që ka bërë Shqipëria në udhëtimin e saj drejt integrimit evropian, duke theksuar faktin që ky progres është i matshëm dhe real. Është e rëndësishme të kuptohet se Shqipëria nuk ka bërë thjesht përparim. Shqipëria ka bërë një përparim të madh që është konkret, i matshëm dhe real dhe pranohet si i tillë, tha ministri ndërsa vuri në dukje përshkushtimin e palëkundur të Shqipërisë për të vazhduar me zbatimin e reformave të domosdoshme drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Sipas tij, integrimi në BE është e vetmja rrugë e qëndrueshme për Ballkanin Perëndimor, duke siguruar transformimin dhe ruajtjen e një Evrope të bashkuar. Të dyja, Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor, duhet të angazhohen në kohë për reforma dhe strategjitë inovative të integrimit. Ne kemi metoda dhe mjetet, tani kemi nevojë për vendime të shpejta politike, theksoi ministri Igliasani.